një mister në shkretëtirën më të vjetër në botë. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Disa besojnë se janë gjurmë përëndish, të tjerë mendojnë se janë formuar nga zanat që kërcejnë ose ufot, por askush nuk mund t'i shpjegoj me miliona rrath misterios në shkretëtirën në amim. E vendosur për gjatë bregut Atlantik të Afrikës jugperëndimore, shkretëtira Namib është një nga vendet më të thata në tokë. Në gjuhën vendase, Nama do të thotë një zonë ku nuk ka asgjë. Ky pejzazh marsian me duna të larta rëre dhe male të thyra ka një sipërfaqe rreth 81.000 km² dhe shtrihet në 3 shtete. Ajo daton të paktën 55 milion vjet më parë dhe besohet të jetë shkretëtira më e vjetër në botë. Me temperaturat e verës që arrinë gjatë ditës deri në 45 gradë Celsius dhe gjatë nedve mund të bjenë në 0, është gjithashtu një nga vendet më jo mikpritëse në planet. Me gjitha të me kalimin e kohës, një numër I jashtë zakonshëm specieshë janë përshtatur aty dhe kanë kryuar një fenomen të çuditshëm gjeomorfik që vazhdon të hutoj ekspertët. Pjesët më të thata të shkretëtirës marin mesatarisht vetëm 2 mëmëreshje në vit, ndërsa në të tjera më ekstreme nuk bjeshi për vite me rallë. Por në mes të asgjës shfaqen si mirash kafsh të tila si oriksi, gatopardi, hienat dhe strucët që janë përshtatur për të mbjetuar në këto kushte të vështira. Strucët rrisin temperaturën e trupit për të reduktuar humbjen e ujit, ndërsa oriksi mund të mbjetoj për javë të tëra pa pirë, duke ngrënë ushqime të pasura me ujë si rënjët dhe zhardhokët. Portat e ferit. Një nga zonat më të pabesa të shkretëtirës është një hapësirë prej 500 km me duna të larta rëre dhe anije të ndryshkura përgjatë vijës së Oqeanit Atlantikut, njohur si Bregu I Skeletit. E shtrirë nga Angola Jugore deri në Namibin Qendrore, zona e ka marrë emrin e saj nga kufomat e shumta të balenave të shpërndara në përbrigje dhe nga gati 1000 anije të mbytura gjatë shekujve. Bregu I skeletit shpesh është imbuluar nga mjegula e dendur, krijuar nga ngritja e rrymës së ftohtë të Oqeanit Atlantik, e cila përplaset me ajrin e nxehtë nga brendësia e shkretëtirës. Këto mjegula krijojnë kushte të rrezikshme lundrimi për anijet, ndaj ka pasur kaq shumë mbytje. Jo më kot, banorët vendas e kanë quajtur rajonin, toka që Zoti e krijoi I zemëruar. Ndërsa lundronte përgjatë bregut perëndimor të Afrikës, eksploruesi I famshëm portugez Diogo Kondaloi ndaloi në bregun e skeletit në vitin 1486. Pasi ko dhe njerëzit e tij ngritën një kryq të gdhendur me stemën portugeze, dunat e frikshme të rërës dhe klima e ashpër e Namibit I shtyn ata të ktheheshin shpejt. Pas gjithë maktit që përjetuan, ata e quajtën zonën Portat e Ferit. Dunat spektakolare të rërës. Sot, turistët vinë në Namibi për të parë dunat spektakolare të rërës që janë një tipar I kudondodhur në të gjithë Namibin. Me një ngjyrë mahnitëse portokalli, si pasojë e përqendrimit të lartë të hekurit, dunat në këtë zonë janë gjithashtu disa nga më të lartat në botë. Shumë prej tyre arrin deri në 200 metra lartësi, ndërsa e ashtu quajtura dunë 7, e vendosur në veri të pejzazhit të kuq të shkretëtirës, ngrihet rreth 400 metra. Rrathët e zanave apo gjurmë perëndish. Nga mrekullitë e shumta të Namibit, një nga tiparet më intriguese dhe misteret më të mëdha është një fenomen gjeomorfik I njohur si rrathët e zanave. Ndonjëherë të quajtura edhe unaza zanash, këto forma rëre kanë habitur ekspertët për dekada të tëra. Ato shihen më së miri nga ajri nga ku mund të dallohet se janë shpërndara në mënyrë të barabartë. Për vite me radhë, unazat e zanave mendohej se ekzistonin vetëm në Namibi, por në vitin 2014, formacionet të ngjashme u zbuluan edhe në Australinë Perëndimore. Ekspertët janë të paqartë nga shkaku I këtyre formacioneve, por vendasit besojnë se janë formuar nga shpirtrat dhe janë gjurmë të lëna nga perëndia e tyre, Mukuru. Ndërsa të tjerë besojnë se këto rrath misterios janë krijuar nga ufot ose zanat që kërcejnë natën. Deri më sot, nuk ka një teori të pranuar për origjinën e këtyre qarqeve. Por vitet e fundit, shkencëtar nga Namibia, Gjermania, Shtetet e Bashkuara dhe gjithë janë mbledhur për të studiuar fenomenin me shpresën për ta kuptuar më mirë atë. Deri më tani, ekzistojnë dy teori më të pranueshme. E para lidhet me termitet që sipas ekspertëve krijojnë këto rrath në mënyrë që të mbledhin ujin dhe lëndët ushqyese nga toka. Teoria tjetër është ajo e vetë organizimit të bimëve, rënjët e të cilave krijojnë këto rrath për të nxjerrë lëndët ushqyese nga zona përreth. Në fund, shkencëtarët aludojnë se këto njolla të çuditshme në shkretëtirë mund të janë shkaktuar nga një kombinim faktorësh.
por se cilët janë saktësisht këta faktor mbetet një mister edhe sot dhe kësaj dite.